Balkan Food for You. Balkan Food for You, firma me njohur shqiptare, e cila bën eksportin e produkteve vendore shqiptare në Gjermani. Tek ne gjenden vetëm produktet vendore shqiptare. Balkan Food for You me pronar Bajram Aslanaj në Ebhausen, Gjermani. Promo Plus. Dhe dritare PVC me kualitet të lartë, të cilat ndalojnë zhurmën dhe ruajnë temperaturën konstante, hapja dhe mbyllja në mënyrë perfekte. Roleta të aluminit me ngjyra të ndryshme, të cilat mund të hapen dhe të mbyllen me një pull të vetme dhe madje pa zhurmë. Qami cili të ngrohë shtëpinë dhe nuk le të ftohtin të depërtojnë në ambientin tuaj. Ne prodhojmë ngrohtësi. Promo Plus. Shikues të nderuar, përshëndetje nga malet apo bjeshtë e Karadakut në odhën e Gjevat Ibrahimit, këtu në Brest Kufinit, Kosovës Lindore, fshati Muqibab. Konoku dhe Oda Apollonia e Gjevat Ibrahimit. Gjevat Ibrahimit, mirë se të gjetëm në odën tonë, sa unë të musafir burë. Mirë se keni ari, falemderit për bëgjitën. Falemderit edhe juve, Gjevat Ibrahimit. Një amin i një ofton, i një familjes një ofton, një bagasht mirë, edhe familjar, edhe bujarë, edhe për qashin komtare. Vetë. Edhe Oda jote, simbolizon një odë klasike autoktone tradicionale. Ti e tonë Gjilan, prapë e këthinë Muqibab. Po, vërshet. Po, këtë anekst, jo anekst, po odë tipik. Kullë në shmi thonë, lirër se ka pomin e kullës, shka të shtyni me bokit. A ki tradit? Po, me siguri kjo ka ndikue kështu edhe nga tradita e vetë rrethit ku kemi jetu më herët, e kom fjallin Karadakhën, pak si një loj simbolike e ju në këthy në fakt për me tregu një simbolik për të kaliumës, mos me i harrua të tradita tona, të fillu për jodës, më ndëj kullës si do të të kullës si një element që është i vetëmi për nga arkitektura e kom fjallën që nuk ka marrë për civilizimeve ndryshme të marrë parasysh këto modernizime dhe civilizime ndryshme. E kom fjallën gjatë përëndërive sen, e vetë mja kula simbolizon arkitekturën autoktone, dhe të burimore, shqiptare, o simbolike e kalas miniatur, e kom fjallën kuptim, zakonisht i kanë bëhë ato për qashtje familjare edhe në kuptimin e vetë mbroqës në rast nevojave. Ka fjallën sunive ndryshme, periudave ndryshme, për shkak se dirës nuk kanë kaluë në dhe rejime së shqisën. Po, në shkullë nga jo që pak nga kalumja, për ndryshe si idejnë ose inspirim, më kalonë kështu, thjesht, sa isha i ri, a qenë shkollë, edhe pse e kom pasë një shkollë, ka qenë karakteristika, e shkollë ka qenë, une, jem njeri me faqë që e kom kry. E kem pasë një bibliotekë, jasë zakonisht të fortë. Drejtojnë në shkollë, se kem pa ka qenë shkollë e mesme për punë, breshme në vështërë, në vështëri. A qenë drejtorin e kem pasë, drejtori ka qenë në njeri i ardhën nga Shqipëria, emigrantë. Edhe vitet e 70-a, kër u hapen, do të të bashkëpunimi kulturën me Shqipërisë dhe Kosovës, futeshin literaturat, mëndoj, tona, Shqipe. Edhe po ata fatin, edhe në këm pas rast me lezue njaftë literaturë, sidomos inspirimin e këmor nga jeta dhe vepra e Isa Buletinit. Kulla si element në drojzë, edhe në kuptimin e mikëpricës, do thot. Pa, jo pa e më hu, po edhe tisa buletinit, po edhe tisa buletinit. Pikrish e kom fjallin, po mendoj, tisa buletinit e kom morë si kullë. Ti elitës, ta si kullë. Pa, si kullë është karakteristike.
Aten është karakteristike për shkak se ai edhe kullën kur e ka ndërtu, do thotë ka pas një lloj guri aty i veçantë, një lloj madeni që do thotë është përdorur edhe për sene tjera, do thotë edhe për gurt mullindit e sene, si inspirim, mirë po, inspirimi tjetër pastaj më ka ardhur pej, unë e thash fillimisht pej karadakëve tonë, pej traditës, do thotë, Idris Seferit dhe bashkëluftetarëve ti. Të prapë do të bisedojmë me tyje, edhe me Fatmirin, po të lirojmë pak Zjadinin, pasi që ka dhe obligime tjera, këthejmë, shikos të ndërum, sa më të është një mozaik i emisionit tonë, me kongë, me vale, vale të burave, po vale dhe të vajzave, pikërisht që janë sonte këtu, edhe njerë falimderit Gjevat për mundësien që ne e kellon gjithve, pak sa të kudo me prezentu e traditën dhe valen, sidomos valen e Karadakut. Zjadin Depca, një valtar i devotshëm, i hershëm, një kontribut dhëns në lamin e kulturës, me një bagazh bagit madhë, të aktiviteteve tina, në pjesëmore, Zjadin, mirë se erdhe në emisionin të unë. Mirë se gjithë më të gjithë, falemderit. Falemderit edhe juve. Spjegon a paka shumë, valet e Karadakut tipik janë karakteristike në gjitha trevat e Kosovës, pak. Po, valet e Karadakut ato dalohen fujse gjitha trevat e Kosovës. Këto janë ma të veçanta, edhe janë ma valë burnore, valë lirike, do të kanë dalim shumë për trevat e Kosovës. Janë një pjesë lirike, po janë një pjesë edhe epike. Edhe epike. Unë janë burnore. Ne sante i lujtëm disa valë këtu, mo i pa dhe ju, i pa të dhe ju që një 4-5 prej të në. Valët bukra shka që i kanë vlerësu gjitha trevat shqiptare. Dhe prezentane e paka shumë këtë sante këtë pjesë të ansamblit që prezentun sante parashikusve tonë. Po, ne jemi një grupë cili quhet Karadak e Gollak, ne jemi 4 vetë, do të thotë. Mirë po, jemi bashkëpunim me ansamblin Albana. Kamenicës, cilin e udhëheq në gjatë Vasha, ku s'ko ka i tashtë momenti këtu. Edhe, do të thotë, i bënëm disa valle, edhe me valtarët e Albanës, po edhe unë mora pjesë vetare. Bravo, bravo. Për marak, vajzat, për marak, burat. Sa për fillim... Po shife, valja, dëmon, mozaik i valeve, që e të Karadakut, këto i lujnë edhe pjesa e Gollakut. Dardaune, dejte kumanuva, Preshjeva. Janë pravërsisht njëta, prej Bojanovc, Preshjev, Kumanovvi, ti, do të të kërreth. Gjelani, po. Mirë po, këto valle, mas të e prim nga lujt Karadakut, do të të baheret. Paka shumë. Ka lujtë Karadaku, po i ka lujtë edhe Moravica që i dojnë. Po, Preshjeva. Preshjeva, po, Kosova Lindori i kanë lujtë. Ata pak i kanë jeshue, me muzika pak. Kurse Karadaku i lujnë pak ma burnore. Ma burnore. Ata lujnë pak ma imi, thujnë. Qashtë. Apo në tregon pak për aktivitetet e juja në karirën të ju. Unë si valtar. Shumë materiali, shumë këtu. Tu sa 70%, për mora e disa prej tëne, dhe të thotë prej vitit të letë, unë jem në skenë, me ansamblin e parë Mitsokoli. Aty kemi pas aktivitete mirë, por në gjatë kohë Sërbijës, më edhin edhe ti që shka qenë, kemi qenë shumë të kufizumë, do të thotë, s'na kalonë sytë një qelas njerë. Shumë. Ta na kom morë pjesë në reze dili Tremnikit, ta na kom qenën me këtë plashticës Dardona. Dardona. Ta në kom qenë Belishe dhe Borora Mizin atë kote e ma men mirë. Vitinja po, vitet hershme po. E ma vonë, ta në e formum ansamblin Gura, me Shabanën e me gjitha shumë tjerë. Me shumë tjerë po. E aty një 10 vite kemi prezentu Kosovën do tëtë si ansambl Gura. Kemi qenë për gjitha trojit shqiptare. Edhe jashtë. Edhe jashtë kemi qenë. Po në prezentuar pak? Po, kjo është një foto. E vitit 96, në festivalin botënor nga Natë Francës, kemi qenë 43 antarë me ishtë në djerin Batirë Shehodhën në kryja. Vetë në muzikologën, po. Vetë në muzikologën tonë. E do të të murave që sa për me të regu që... Anë janë i këto, këtë janë në kontributi ku, janë mirë njoje. Këto janë ma mirë njoje,
të malë vonë, nëse këto së harrove me të tregu se unë e kom pas agrimë Ramadani një 2-3 vite, mirë po ansamblin, të cilat kemi pas shumë do aktivitetet mira edhe sukseshme. Bravo. Sa kemi punu? A i prezentu me grupin e suljave të poneve? Po, që tashtë? Da ke kolla, këthash grupi jo thirët. A po, a? E po, mirë, anë. Do më unë edhe Belulin. Karnë dhe Belulin. Edhe Belulin. E kemë dimës. Bravo, Belulin. Do më njojë janë, do të të... Pas ke shumë, po... Shumë, ka. Shumë ka pak na... Këto janë të gjitha... Të ansamblit, të gjimë Ramadoni, që të shenë. Pani, dhe të lutim, se cilin e prezenton ka kamera? Po, më falë. E qashtu, edhe e lëshon këtu. Se mi anis, dhe ta e mi spjegu në mërkosha. Jo, vetëm pi fokusoj në pak ashtu. Dhe të këto janë mëna 2 vite që ka posë në suksese ansamblit, gjimë Ramadoni. Disa shenë ku mërë pëjtë. Se kemi morë në për shumë festivale, do të kujësëm të gjitha, mëna 2 vite, mirë po unë smojtë të me majtë vetë edhe... Ani, ani, keni punu? Do të thotë u dash me ndërprej, së kur gjithë. Po, tjetër. To jenë të gjitha kansomblit a gjimë Ramadani. Atë një majtë pak, jo? Po, që, që ashtë për një. Se tashtë... Së kur doanë të njerë kur margesëm. Po, po. Gjevat a mund përren? Po. Jemë së utime najtë ndodhë këto. Po. Gjevatin e tjemë. Këto kontributët që i kemi dhanë. Ta është i këmorë dhe disa për këtëne. Prezentajti ato. Po. Si vantari ma i mirë, do të që jemë shpallë në premestivalet. Ah, bravo, bravo, bravo. Po kjo koko valtari ma i mirë. Ama mirë, kjo... Edhe kjo. Tima koka në qëto së këtë shumë. Edhe kjo është valtari ma i mirë. Tima koka në? Edhe jo, po tima janë mirë e ki, se... Qashtu atë hera i kanë... Qëto është ka jenë me kopertina të moje... Disa... Gazeta është ka shkë, mirë, anë. Edhe kjo është si valtari ma i mirë. Ti prezentoj që ato... Edhe kërë pare maj mirë, disa shaj këmborë për tëne. Se kërë vojzat qezin kërë kanë qukë të njerë të burë. Edhe kjo që ashtu. Normal, gjatë nani. Bravo. Unë e i lërcaj shumë të nëshmoj. Edhe kjo që ashtu, disave që këmborë për tëne. Para se me fillu pak bisit me... të tjerët, dhe të falenderojmë. Bajra Maslona nga fshati Pazhari dhe qonet i cili me kompaninë e vetë Balkan Food është i njoftën që eksporton produkte nga Kosova në Gjermani, në Austri, e ku do koftë. Gjithëherë kemi thonë a i sjell aromë të vendlindjes për bashkëdhetarë tonë. Falemderit Bajra për ndihme që në bonë për mi realizu emisionet tona në televizionin Festina. Falemderit edhe njerë. Pra po e vazhdojmë bisedin paka shumë me një antarët të re të ansamblit Albona nga Kamenica, Gjemile Kreziu. Gjemile, ju në i lojtë disa valë e sonë të vajzat, e dim që keni qenë paka shumë pak pregaditu në natë kuptimin që shë ushtroni e sanë, po s'paku në jeshut skenën edhe programin tonë. Tregona që so ku ju ushtroni në ansamblin Albona Valle? Une ushtroj që një vjetë, se jam paka shumë pak ma e ri. Këto janë, do shtë edhe këto një vjetë se jena si me... Prafta? Dhe me thonë jemi po prafërsisht, gjdo vjenë se cila ka një qike rirë, se dojmë antarësu. Kush ju ushtroni atë Valle? Na ushtroni geografia Fatlinda Bosha, po ta është kryetari në Gjatë Bosha, që mirët në një. Në Gjatë Bosha? Falimderit dhe gjatë. Hajde të regon pak, të regon me gjitha ju për veshjen, a ju për që kjo veshje që e banin, që ushtroni valë? Veshjet tradicionale nërmal që janë gjithë të bukra,
dëndimi krenare që i veshme, sepse është një tradite jona, dhe është një veshje ku gjithë shqiptartë dhe i anë e mamë botës e pëlqin veshjen dhe sigurisht dojnë të nashojnë me veshje kombëtare sa ma shumë. Hajde prezentane i këto shoqit të tua. Kjo është Lorenta Basha, po? Tjetra është Nevrije Krasniqi dhe Artina Krezio. Ka dhele që kjo Krasniqi nuk mund me kon, kjo do të me kon e Dajkosit. Ja, jo, e Hodonovësit. Paska Krasniqi, dhe kejtë Hodonovësit e nja? Najna Trogoqicës. Trogoqicës, Krezio, bravo. Gjithë Hodonovësit. A keni marë pjesë me nëjë aktivitet, me nëjë festivala? Po, kemi marë pjesë shumë festivale. Gjithashtu në edhe në shkollë fillore kom marrë na për pjesë na për festa, por ma shumë tash të grupi i ri, prej që jo më të arsu, besoj që kena pas shumë festivale dhe kemi marrë ende. Bravo. Qka i përësit një gjeneratat e juja? Ashtë ma mirë tradicionalja, folklori jonë, valja jonë, apo e huja? Normal që e jone. Dhe dëshiroj që krejt e vajzat shqiptare të mire me këtë aktivitet, sepse besoj që është një traditë shumë e mirë. Krasë, valës, du bjo pytë të mësimi, a i një mirë? Po, po. Në shkollë? Po, shumë mirë. Valën aktivitetin punane, por mësimin gjithere? Po, ma aktivitetet gjithmonë, ju nuk salim. Shumë, Agjes, falemderit shumë. Falemderit për juve. Falemderit juve për bisedë. Falemderit edhe koreografit ju. Falemderit shumë. Po, Fatmir Zymeri. Po, Fatmir Zymeri. Imu që babës? Vrat. Në Ferizaj. Mirë se erdhe në misionin tonë, Fatmir. Mirë se ju gjitha, Fatmir. Na mirë se ju gjitha më dhe juve në bandlinë dhe ju. Mirë se kene orë dhe ju në bandlinë dhe ju. Falemderit shumë. Këdol, ishpërngull ma ditin në Ferizaj? Po, në vitet të dhejta. Të dhejtën, jemi në Ferizaj. Mirë po, vendlinja të rjekë shumë ty më do këtë? Po, asë një herës nuk i kemë haru vendlinjit. Asë një herë? Asë një herë. Edhe prap, hajtë të regona kur ke shkue. Po, se tila, në vjeqarë jem dollën në Ferizaj. Ferizaj. Po në Sagjia për vendem kur nuk ungaj. Në gjithë mund e kujtoj shumë me tradita që i kena posë për pora. Ka posë vërfni, po ka posë bujarije, mikpritje. Ka posë dashni në zvete. Po s'ka mi e ka posë për gjithëse një konë nivellin konë pritja. Nuk ka moti, a i manë me në odat paka shumë në këtu në Muqibab? Jo, po odat nuk e mojnë, po në ndëgjumë prindit, babës Vele, në tregon që i ka pos Oda, ka pos Valtartë mirë, kështu që... Muabetit mira, tradicionalisht. Njerës kanë gravitu. Një kësisht edhe krenone që jam i Karadokë. I Karadokë, bravo. E po mirë... Edhe jam Vellindis Karadokë këtu, po edhe dojti kam Karadokë. Original Karadokë. Me shka i shku në Ferizaj, kër i shku e kër i një shpërngullë? E, tërin shotin pisjan me traktor. Tani? Tani me një kërë të Ferizaj. Qar kërë? Në duke më kujtohet për besë. Atërë konë... Limozina? Po. A, limozin? Po, automobil. Aha, automobil. E, mirë. Cëmija tu, fëmijët e tu, e dojnë vendlinjën të onë? E dojnë, vikendeve, në vimë. Unë e ty të kam njoftë, kërë e kumboni tekst, për gjevati nuk pe pyti se nga modestia gjevati për vlavin e dhe për Tahirin. Po. Kërë këmbo një tekst, e kom postu në Facebook, edhe rasisht me ty imi taku dhe të kanë mush sytë latë për Tahirin. Ku shokon Tahiri, se tha baba jem ka punu rameti po shpirti me Tahirin Zvicër. Po, une personalisht nuk e kom ljot në djerin, po baba jem e ka pos. Edhe bashkëtarë, po dhe shok në gusht. Tahirin. Tahirin. Edhe shumë nga ka të regu fjollët mira për bëtësin Tahir, po besa dhe për bobën e bëtës Tahir, shukre që jëmë thonë familje nërshme, familje respektume, familje bujare, gjithë mund avancume, gjithë mund e respektume. Edhe bili, lindjen e vlohët tonë, kësh pas posë shprej të shirën, po e mjallon e emnin, Tahir. Masi ka vdek Tahir, ja? Ja, ja. Sa u konë gjallë, ha? Sa u konë gjallë. Po, ha? Vite 76, 75, 76, 75, do. Po, a i ngullë kam, thëtë, jo, kur se se veli?
A, ba, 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 ba. Jo, a, qa s'to për i ngonë? Në të aspektin e shështinë se... Muhabetit. Muhabetit afërsisë. Edhe i gjenshëm i mirë të airit. Edhe kër e këmë dëgju unë atë kongë që e këmë komponuju, njëkësisht edhe aj, edhe se këmë njoftë, në bostë prindit, mi ka kujtu dy skena. Edhe bëstajet, po edhe bëstajet në velikut, se boba jam edhe me migën haqipin, vitet mbile, du të tregojës, mi gjaqëm vitët 60 në Austri. Po? Prapë baba ka në Gjermëni në Hanover, në 70-ën të në 74-ën, prej 78-ës të në 99-ën, mës luftës, ka qenë Zvicër. Edhe ma ka kujtu atë kohën e Gërvedit. Qysh në kalon të vogjil, qysh në gjoj kema së 5-6 mujve. Dë me thonë, përgëzoj për atë kohën, zotit që përbleft. Faleminderit që me ka merituaj se unë e gjithat donët. Na, ti përpunën shumë për lirë pas e gjimë, po se nuk bujnë emision për ty, po të kushtu edhe ty një emision, gjithë këtë angazhim të unën, gjithë ka e gjumë di këtë parë. Pi zotit, në ka dhëmë takotin e fuqirën, po mundu me më bëti shka, na këmë thonë gjithere, na po i qesim, jënë, por në opinion, për shpalos me vlerat edhe kontributit atyne që kanë ponume për para. Ata kanë, une gjitha to fjallë që i folet ti për Tahirin, mua Tahirim ka frimzue, mu vlavja më ka frimzue, i cili gjendet Zvicar i Lazi, Berisha se ka nejt me tonë, bajegi shumë edhe ju ka gjithë shumë, une me bazë fjallëve tina, une Tahirin e kum njohët, une s'kum nejt me Tahirin, kum nejt musafir në Zvicar një jo me Tahirin. Amo për kontributet edhe afsin e Tahirit, unë nuk e kom ditë burë, këtë në bazë vlavit e em që më ka tregu ku shokon Tahirit edhe shka ka punu Tahirit edhe shka ka kontribu Tahirin vitet, fund vitet 70-80 dhe sa ka në rujet. Zoti e shpërblef në atë bo Tahirin edhe babën tanë, që edhe baba e të ishko një kontribu si madhë, në qashtin humanitare, e komtare, në e lidhmi humanitare, po, të na ka ndiku dhe pjesë, edhe ka ndiku në aspektin komtar, ka ndiku të i morë për bazë situatat tona, që shkemi qenën. Maraklej folklorit, baba e ta, po? Baba dhe migja. Edhe migja, ha? Po, duhet të takujtaj edhe atë kohën, kur magnetofoni parë, në loqën të unë maholë, zimerave, ka s'kjellë, migja unë, mujë me thonë dhe në fshatë dhe në karatak. Magnetofoni në parë, migja unë aqifi. Prapë e përmeni që në Austrin vitët 60. Vitët 60. Edhe më kujtohën kër në gjizojshin i bëshin bot për bot magnetofonat të në here. Edhe me atë ku më ka metë si shpirët ato kongë, ato vlera. Edhe sët ma shumë i një atat vjetrit se këta tri modern që përgënojnë. Po shumë e vërtetës. Dhe edhe djoli më gënon, po nuk e kom në stazijen të sukur në kongë të vjetra që shë nga ngu më bëllor të vërtetë. Përgëzaj për emision, faleminderit shumë, për ftes e suksesën. Ja, ke meritu. Ta para se me përfundu unë, për ju falenderit të dëve me gjevatin së onte, se të dë tjeni pjesë mars të kontributit të emisioni me konake, me darke, ju dëjë një konë së onte, një koqerë, zëtë shpije një konë të dëtë së onte, faleminderit shumë. Faleminderit edhe respekt për vlazin Lakrum edhe Razien që kishe në familje ti. Faleminderit shumë. Edhe bizneset që i kishe, bravo i koftë. Se i 4-50 mogje mi qelë në kohët sudit në familje, nuk o pak, zotë që përblef ty e familjen tonë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Tahirin unë e njo ma shumë si vla. Po. Ta të tjerët e njofin. Tahirin me veprat e ti në dësot është aktiv. Oshtë aktiv guptimin se unë takoj shok gjeneratës ti. Bravo. Masa gjem që vinë këto në restoran edhe takojemi, kërri pjesë kukje, po me pjesë për vlau në ata më të regonë. Gjithë kush, në gjithë kush më të regonë diqka tre, edhe për malohë njëzit, qajnë për te. Do të thotë, e njofin për vepra të mira. Të mira, të mira edhe të mloja. Tahiri ka qenë shtyllë e familjes, sepse në e nëronë vitin 69, Tahirin 69, ka fillimisht në Austri, pas taj pa Austris, vitet e 70 në Zvicër. Do të ka qenë shtyllë ose kurban i familjes, po disëm. Aj ka të ku jasë zakonisht, do të tëtë një pej kësaj që i kumë vohë nësat, është meritën e Tahirit. Si ku të mos kishë qenë Tahiri a i pari që
do thot, e ka qa me një mënyrë, do thot, e ka sfidue, e ka sfidue kohën, po më ndoj e pështirë, ekonomike. Po. Gjithë kanë ato, kemi jetu kushtet, Kushtet fështira, dhe të këtu, druni ka qenë element për sigurimin e bukës, tokë nuk ka pas për gjitha ta banorë që ka mujtë me siguru për një vjetë. Rratë ka qenë ata që kanë mujtë me prodhimet, me rendimentet e grunit apo misit, që asiguroj familjes dhe në për motë, bukën. Kështu që ata kanë qenë të dyrum. Detyrum do tëtë, si gjithë të atjetë, do tëtë prindi edhe prindqe, ta iri ka qenë, do tëtë që mënyra, si ku marrë në këto është merite e ta iri. Bravo. Bravo. Në ka arsimu, në ka shkollu, në ka drejtu, do të gjithë. Ma shumë se prindë është ta iri. Ma shumë se prindë. Bravo, Gjevat. Kjo është madhështore. Kjo është realitet madhështore. Karadoku ka pos gjithëherë burra, sidomos më që bobo neve në karo, në orë këtu ka pos bujar, ka pos komtar edhe ka, ka pos edhe rapsat dhe muzikante, ka valgjit, lajlëshën, po unë duhe me falenderu të ndjerin se Fedin Ibrahimin, një rapsat i devasim që ka qenë, pikrisht i këti veni, kalon gjurëm, kalon thesart vetin, me tekste, me kongë, e ka prezentu Karadoku në gjithëherë, njërat veta, është sa ka mujtë dhe është sa ka di zotë, është përblisë, falimderit shumë, falimderit i qoftë. Falimderit edhe juve për bisedë, që kjo mirë njohë, je pesho këtu, Gjevat? Këtë mirë njohë e këmë, basa gjelë, vitet e doleta, kur mbetë, e këmë fjallën u shumë institucionet, mbetë kultura, si me thonë kështu, mbetë mëshirën e zotit, unë e këmë pas një restorant, që e këmë të shiku, me emrin Apollonia. Atë pe viteve 93 deri në vitin 2000 kom qenë bartës i kulturës. Kulturës, po mendoj, sidomos në ngjarjes çast. Lakës janë, që tash është aktivitet gjithkombëtar kulturor. Po. Pjesa figurative, po edhe pjesë tjera do thotë i kum ndihmu kështu me gjitha. Edhe me lokale, edhe me mjet, edhe me mjet. Ka qenë do thotë për kohën nuk ka qenë letë. Nuk ka qenë, absolut s'ka qenë letë. Edhe materialisht, po s'ka qenë letë edhe nga sigurimet. Edhe nga sigurimet, se unë edhe besa edhe e kum pësu edhe gjatë bombardimeve, do të kum qenë i arrestum, zbashku me vlaun e vogën e qatin, kum qenë i arrestum, kum qenë rëvë luftë. Ti e ki posë edhe vlavin, në atin ushtarë. Në atin ka qenë veq ushtarë atë në luftë, dhe kom fjallën, pas taj mu më arrestum. Shpja tjerë, si shumë tjerë, kanë pësu shumë, kanë vujtë shumë. Mirë, po kërë tash, kërë krasej se të tjerët, kanë shku familjet të tëra, kanë banë datë një shumë dhe familjet të tëra. Do thot, me gjitha to vujtë, me atë gjakë, me atë sakrificë, kja ka qenë maj pak tash ka unë ku mujtë me... Po tash, na imi konë me një fjallë popullori, me një tëpsi, kërë ështin mu pjekë në shporet. Dika o pjekë ma shumë, dika... Përpjekje, kështu. Po. I mundu me bo një përpjekje. Zotë ishë përbleft, kush sa ka mujtë me bo. Edhe regjën e kemi luftarë dë luftave. E falenderojmë gjithëherë, pra, tash javlam radhen rapsatve Shevket Lecit, Naim Pireves dhe Idres Gjemshitit, cilët sigurisht do të na klojnë disa kongë dhe do të na disponojnë. Edhe me valen a disponun, edhe me muhabet, edhe me bojari të Karadokut, falimderit dhe njerët gjithve. E përfundoj me misionin edhe në fund, po edhe njerët falimderit e javlom radhen këngëtarve. Balkan Food for You. Balkan Food for You, firma më e njohur shqiptare, e cila bën eksportin e produkteve vendore shqiptare në Gjermani. Tek ne gjendëm vetëm produktet vendore shqiptare. Balkan Food for You me pronar Bajram Aslanaj në Ebhausen, Gjermani.
Balkan Food for You. Balkan Food for You, firma më e njohur shqiptare, e cila bën eksportin e produkteve vendore shqiptare në Gjermani. Tek ne gjenden vetëm produktet vendore shqiptare. Balkan Food for You me pronar Bajram Aslanaj në Ebhausen, Gjermani. Thank you.
Thank you.
jeshini, porta jo rrosh dhe bashkimi. Jemi zinë do të në Shqipe, ta bashkojnë Shqipëni dhe të dike.
Shikues të nderuar, para se me përfundu emisionin, do të falenderojmë edhe njëherë Bajram Aslanin nga fshati Pozhar i Deçanit, i cili na ndihmon për realizimin e emisioneve tona. Faleminderit Bajram me kompaninë e tij Balkan Food,
i cili eksporton prodhimet Kosovës në vendet e perëndimit dhe e sjell aromën e vendlindjes në perëndim Gjermani, Zvicër, ku do në Austri e çdo kund tjetër. Faleminderit edhe një herë shumë. Gjevat, faleminderit shumë për respektin. Faleminderit Fatmir për darkën, për iftarin. Faleminderit për konokun. Faleminderit. Gjevat. Faleminderit Shevket Leci. Faleminderit Naim. Faleminderit Idres. 2-3 fjalë për fund. Edhe ju keni drejt. Unë ju uroj më së pari shëndet, inshallah gjithmonë ju shkon si fanar i përqendrës gjitha aktiviteteve tuaja sa i përket kulturës tonë. Faleminderit shumë edhe juve. Kongën e vllavit për herë të parë e publikova këtu. Inshallah ju kemi edhe kohë gjatë kështu se. Amin inshallah. Kongën e Tahirit për herë të parë në medium këtu e kënum kontakt juve. Faleminderit shumë. Jan i përshëndesim djem të Tahirit që janë në gurbet. Me emnat të javdin emnat? Po, Ibrahimi, Blerimi, Tahiri, edhe gjithë tjerë. Edhe Befaili. Faleminderit shumë. Faleminderit pasi gjenë më ne proftese për gjithë këtë punë që me bënë. Të oroj suksese, shëndet. Faleminderit shumë. Gjithat mirat. Faleminderit gjithë dhe pra. Shikus të ndërum, miru pofshim në emisionën e radhës dikon tjetër në Odas Shqiptare. Dhe televizion, faleminderit shumë. Kamermona, faleminderit shumë. Balkan Food for You. Balkan Food for You, firma më e njohur shqiptare, e cila bën eksportin e produkteve vendore shqiptare në Gjermani. Tek ne gjenden vetëm produktet vendore shqiptare. Balkan Food for You me pronar Bajram Aslanaj në Ebhausen, Gjermani. Promo Plus. Dhe dritare PVC me kualitet të lartë, të cilat ndalojnë zhurmën dhe ruajnë temperaturën konstante, hapja dhe mbyllja në mënyrë perfekte. Roleta të aluminit me ngjyra të ndryshme, të cilat mund të hapen dhe të mbyllen me një pullë të vetme dhe madje pa zhurmë. Qami cili të ngrohë shtëpinë dhe nuk le të ftohtin të depërtojnë në ambientin tuaj. Ne prodhojmë ngrohtësi. Promoplast.